nga mesh në kuptim të asaj që duhet, edhe është domosdoshme. Mirë po, në ajo që ne dëgjuam në Washington, si shqetësim kjo që ishte mos koordinimi, mos informimi dhe mos gjetja, domethënë, e një hapsine e cila e mundëson zbatimin e vendimit, po me disa hapa, me disa veprime kujdesshme, sidomos të karakterit edhe informativ, për ata qytetarë që preken, qytetarët Kosovës në fund ditës që preken nga kjo, po dhe të njëtën kohë edhe për pasaj për ofrim të alternativave për me arritë se cili mikzu drejtat e veta dhe në këtë rast dikush edhe qasje në tyrat e veta që i ka. Sotiru Kishe përmendë se një nga temat ka qenë pra çështja e ndalimit të dinarit serb, por në këto takime që keni patur në gjatë vizitës suaj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, a keni diskutuar edhe për tema të tjera politike, marë shambull dialogu nësë asociacionin dhe... Absolutisht, dhe me shfarë mesaje do të kthehen në Kosovë? Si që dini, Kryesia e Lidhjes Demokratike të Kosovës e ka një qëndrim saj përket gjithë procesit të dialogut, në radhë parë dokumentit draft statutit që ka arë për asociacionin, ne edhe në Prishtinë, edhe në takime në Prishtinë, edhe në takime në Bruxelles, po edhe tani në Washington, kemi shprehje shqetësime tona, cilat janë të mirë kuptuara, të mirë pritura. Nuk ka dokumenti cili është statik, dokumentet janë dokumentet që mund të ndryshojnë, ka pas mirë kuptim për disa çështje të cilat ne i kemi ngrit në raport me draft statusin e asociacionit, po mos harrojmë që tani ne po tentojmë me sanu apo ma mirë me thonë me tentu përmes një procesit hapur të komunikimit me aljatët, vazhdimisht po diskutojmë për dëmet cilat i ka kriju jo profesionalizme dhe jo qasja e duhun e kësaj qeverie në dialog. Ne, si që deni, kemi kërkuar vazhdimisht që Kosova ta ketë dokumentin e vetë, edhe për draft statutin asociacionit, dhe tani kemi përfunduar dhe me thonë në një procesi cili realisht është komplet jashtë asaj se çka ka qenë marrëveshja ndërkombëtare, absolutisht nuk kontestohet krijimi i asociacionit, sa krijohet mënyra se si tani kemi përfunduar në ketë. Kjo ka qenë një ndër temat, një ndër shqetësimet që i kemi ngrit. Ka një kërkesë të aliatëve, domethënë që këto çështje të diskutohen hapur edhe me publikun e Kosovës, të ketë konsultime, edhe çështume, edhe me aktorët e tjerë, të ketë edhe qëndrime, domethënë, të Lidhjes Demokratike të Kosovës sa i përket këtyre temave, të cilat ne normalisht i kemi rrethëksu, për shkak se i thashë se ekzistojnë. Po ashtu ka qenë një temë diskutimin ndërhyrja, apo ma mirë me thonë, linqimi publik e vendimeve të gjykatës kushtetuese, ka qenë jashtëzakonisht një ndërshqetësime që është grit, po ajo që është, dhe me thonë, temë dominante është mos koordinimi vazhdushëm, edhe aktorët e tjerë politikës amerikanat që e kanë vrejt, dhe me thonë, e kanë vrejt një diskutim shumë të hapur, pro as njëherë ma të hapur, ma të drejt për drejt, me zhgënimin që ata e kanë me qeverinë e Kosovës. Dhe kjo vlen si për krahun demokrat, si për krahun republikan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, nga kjo që kuptova, zoti Rukiqi, po thoni se nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt Kosovës do të vini me një bagazh me plot kritika për qeverinë e Kosovës? Po nuk vim na, dhe me thonë, për shkak se nuk kem nevoj me majtë këtë bagazh të kritika dhe këtë duhet të këtë shqetsim qeveria Republikës Kosovës, ne vim të shqetsuar për vendin, dhe me thonë, kjo është me rëndësit e theksohet. Ne vim të shqetsuar për vendin, e thash edhe në fillim, prezenca jonë në qarqet e vendimarjes në Washington është minimale, po thuj se e pa dukshme, e pa vrejtshme, në një kohë shumë të rëndësishme, përshka këtë ndryshimit të rëthanave geopolitike, dhe e dyta vim, dhe me thonë, jashtë zakonisht të shqetsuar me atë se qka kemi arrit, dhe me thonë, në qfa nivelli kemi arrit të zhgënjejmë aliatët tonë. Mos harrojmë, dhe me thonë, që njëtit aliat janë duke investuar qartë, drejt për drejt, në arkitekturën e sigurisë e vendit. Ne dollëm, krenum, morën merita, për se cili vraponte me morë merita, për sisteme traketore Javelin, tani